Atëherë përemrat vetor në gjuhën gjermane. Shqip ju themi përemrat vetor. Kemi ich, që do të thot un. Ish. Du, dhe të thot ti. Du. Er, është ai. Zi, është ajo. Es, përdojt për sendet jo frumore. Vir, vir, dhe të thot neve, ne. Ir, ir, dhe të thot jo. Zi, përdojt ata ose ato. Gjithashtu kemi dhe zi, që përdojt si juve, juve në formë ju, në formë të respektueshme. Venire që kjo zi poshtë është shkruar me shkrunje të madhe, fjala e parë sa ja, që në këtë rast do të thotë kur është shkruar me shkrunje të madhe, jemi duke përdorur ju. Pra kontekstin e fjalës ka si ju në formë të respektueshme, formë formale, kurse kur përdoret si zë e vogël, ka kontekstin ata ose ato. Në këtë rast nëse shembull, po zgjedhojmë foljen jam. Që në gjermanisht folja jam është folja sein. Dhe vazhdojnë me ich bin, un jam. Du bist, ti je. Er, sie, es, ist. Ai, ajo, jan. Wir sind, ne jemi. Ihr seid, ju jeni. Dhe sie sind, ata jan. Pra, ich bin. Du bist, er, sie, es, ist, wir sind, ihr seid, sie sind.